Mirë se erdhët në Shopping Time. 5 konkurent nga e gjithë Shqipëria, në mosh dhe profesionet të ndryshme, hynë në garë me njëri tjetrin për të shpalur fitues i javës. Konkurentët shpalosin stilin e tyre dhe përjetoj një përvoj të këndshme për shopping në një zonë surprizë. Jemi gati për të nisur, për të realizuar sfidën. Koha një orë. Një orë? Erdhi momenti. Gati për të nisur sfidën. Të gjithë i bashkon e njëjta sfidë. Të blejnë rroba, aksesor dhe të krijojnë një look në përputhje me temën që ndryshon çdo javë, duke i shtuar gjithashtu një element unik nga garderoba e tyre. Në përpjekjet e tyre, kanë kundërshtar kohën dhe buxhetin e limituar, por edhe surprizat e produksionit. Plus 20 minuta. Në vazhdim, personazhet sfilojnë në pasarel dhe gjykohen nga Fashion Expert me 70% pesh nga vlerësimi final, si dhe nga bashkonkurentet me 30% pesh nga vlerësimi final. Konkurenti që do të grumbulloj më shumë pik, do të shpalet ditën e premte, me njëherë pas filatës së pest. Fituesi javës do të vlerësohet me çekun e Shopping Time në vlerën 200 euro. Mbrëma dhe mirë se vini në ekranin e televizionit Scan, mirë se vini në Shopping Time, rikthehemi, kemi bërë pak pushime, është e vërtet, por nuk kemi pushuar si që do mendonit ju të uthtojmë apo të shëtisim, po për gjatë saj për ju dhe kemi menduar se si të rikthehemi në një formë shumë të spikatur dhe unë ju premtoj që kjo javë do jetë një javë fantastike dhe për pak do ua them edhe sepse. Fillimisht dua t'u them disa ndryshime, tani më do të jemi në ekran në ekranin e televizionit Scan nga e ëna në të premtes së bashku. Kemi vendosur të ndryshojmë pak edhe nga formula se si do shpallin fituesen ton, ku do të kemi një fashion expert të spikatur, të talentuar si është Gerta Dema, e cila do të jetë tani më e jona besnike për gjatë çdo jave dhe vlerësimi i fashion expert. Kësaj herë nuk do të jetë 50 me 50 si në sezonin e kaluar, por do të ketë 70% të peshës nga vlerësimi total, ndërsa 30% i vlerësimit do të jetë nga vetë bashk konkurrentet. Jemi sinqert, na kishit munguar shumë, da jam shumë e lumtur që jemi rikthyer, sikurse ju thash, përgjatë kësaj periudhe nuk është që kemi qëndruar totalisht duke vegetuar, por përkundrazi kemi menduar se si të vimë në një formë interesante. Tani, ne kemi përzgjedhur që 5 konkurrentet që do të nisin këtë sezon të jenë yje, po në tërë kuptimin e fjalës. Që do thotë, do t'jenë 5 konkurrente të cilat kanë eksperiencë thuaj se përgjatë gjithë jetës për shkak të profesionit në artin e të bukurës, në artin e të bërit shopping, në artin e komunikimit, kështu që unë jam shumë kurioze për parë si do t'jetë kjo javë. Kemi vendosur që Shopping Time në këtë sezon të nisim me 5 figura të spikatura ekrani. E parë që do të vi në studion e Shopping Time për të shpalosur talentin e saj në shopping, ku do të vendoset në rrethana që nuk do të jenë aq të favorshme sa që janë zakonisht për fushën ku ajo, edhe unë ndodhemi, që është ajo televizionit, moderatore dhe gazetare me një karrierë shumë vjeçare nga ABC News, Sibora Bitri. Sibora, mirëseerdhe. Sibora, unë të thash pak edhe në backstage, kam dëgjuar fjalët më të mira për ty. Ishte pyetja, po duhet përgjigjen për këtë, dhe më thënë, a janë të vërteta fjalët që ke dëgjuar për mua tani? Unë nuk e vënë në dyshim që janë të vërteta, sepse unë le dallova direkt, në fakt unë edhe sigurisht e kam ndjekur. Unë kam punuar fuqishëm që gjithë njerëzit me cilët kam punuar, që edhe momentin që nuk kam më bashkëpunim me ta ose nuk flasim, pas disa vitesh flasin mirë për mua. Kështu që gjithë ata që ke takuar dhe të kanë folur mirë, me siguri kanë qenë pjesë e këtij grupi. Jam shumë e lumtur që pranove ftesën. Faleminderit, është kënaqësi e imja. Do të njoh tani ty, po edhe ata që po na ndjekin me 3 konkurrentet e tjera, se si më duket kur e them konkurrente në fakt se janë. Po se jemi konkurrente. Po konkurrente, ose... absolutisht. Ta marrim seriozisht, se po, unë e marr seriozisht garat sa herë që ka të tillë. Ashtu ë, mos shumë e vërtet.
domethënë keni ditur këtë ftonë. Tirisim për shpirtin e për ty. Duhet shoh kush janë konkurrentët e tjerë dhe pastaj ja, konkurrentja e dytë është gazetare që në fakt e kam zili sepse e mbulon sektorin e turizmit, kështu që ajo po që udhton të gjithë botën, po për shkak të profesionit të saj, është po ashtu moderatore në Premium Channel Eleftheria Zguri. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Dëgjova konkurrencë të fortë. Kthehem apo? Jo, jo, hajde, hajde. Mos u kthe. Tani, nuk di, duhet ta them apo nuk duhet ta them që ti je edhe mikeshe imja. Se mos më akuzojnë pastaj që do të mbaj me si do të jetë në informacionin një tjetër do zbulohet, kështu që le të jemi të sinqert, po jemi mikesha, jemi njohur fal shtëpisë së madhe të Skandit, kështu që shumë e lumtur që jam në studion tënde në një emision që nxjerr kaq shumë nga ty dhe shumë suksese. Faleminderit shumë. Pastaj si bora mos u mërzit sepse jo, e para vlerësimi nuk e kuptova kush është fituesi, ashtu që jo. Jo, jo. Vlerësimi nuk e jap unë para, pastaj un lifti më kam i kesh mua, po jam e sigurt që të gjitha vajzat këtu që kanë më shumë eksperiencë sa unë, kanë mirë shumë më të fortë sa unë, kështu që unë s'quhem fare. Fiton publikun në këtë rast. Po, ashtu. Mirë. E treta është po ashtu, si bora mos u paragjyko, sepse konkurrentja e tretë është prap mike brenda familjes, ajo është speaker e lajmesh, ka një karrierë shumë vjeçare, po po ashtu është edhe autore dhe moderatore e një formati në Skan, Suela Demiri. Suela, mirë se erdhe. Mirë se ka përcjellën nga studio e lajmeve në studion e Shopping Time. Faleminderit. Po, Suela dhe Sibora ju njiheni, si do qofë, sepse keni punuar... Po, ka pushtime për pare se tjetë mikja juaj dhe Skanit, ka ishën mikja ime dhe ABC News-it e pare. Ok, bra, deri tani... Deri tani të treja, dhe më duke se nuk do jetë luft për shopping, po luft për shoqërit këtu. Luft për shoqëri. Do mbetet në dorë të ekspertës si të vendosë, sepse duke që se ne të gjitha njihemi me njëra tjetra, ndo jetë shumë e vështirë. Dhe po ndihem më e qiruar se kur që nuk kam të bëj fare me pikët dhe me vlerësimin. Tëri, për para se të fillo me këto komplimenta që sa të mira jeni, sa të bukura jeni, doftoj edhe moderatoren e 4 që vi në studion e Shopping Time, ma jo ka spikatur për karierën e saj shumë vjeçare, është autore dhe moderatore e Fair Play në Syri TV. Mirë presim, Enkeleida Zekon. Enkeleida, dhe se edhe, faleminderi që pranohet testin tonë, të ftoj të ulesh në vendin tënë. Enkeleida, besoj që edhe ju njiheni me moderatorët e tjera që kemi në studio. Po, pa tjetër. Sidomos me Suelën, mi ke shumtime, që e njoh prej shumë vitesh punën në televizion, por edhe dy mikeshat e tjera janë figurat spikatura të ekranit. Është kënaqësi që t'jemi këtu bashkë. Më duhet ta them së pari faleminderit, që është shumë klishe, po sinqerisht faleminderit që pranuat ftesën, se është një format impenjativ dhe unë e di që kam vështirësi faleminderit duhet të thosh dhe mua, vetëm mua, sepse me tre tjerat ishe mikesha, unë kam ardhur tamam. Jo. Pun qokash po thua, më kam bërë qokun. Po shiko se si do të jetë secila nga ju ka shumë impenjime në ambienti ku ndodhet, për shkak të punës që ka, nuk po fus fare këtu impenjimet familjare, ndaj edhe është një program impenjativ dhe për këtë doja t'ju falenderoj që ishit pjesë. Dhe dua të them që jam shumë e lumtur që Studio Shopping Time ka marrë një shkëlqim të jashtëzakonshëm, se ju secila për ju shkëlqen respektivisht në vendin ku ndodhet, po të tëra së bashku këtu, jam shumë e sigurt që keni shumë për të dhënë mbi gjitha për ato vajza, zonja, vajzat e gratë të cilat na ndjekin nga ekrani dhe ju kanë admiruar për gjatë karrierës suaj dhe mbase do kemi mundësinë të shohim në një sferë tjetër apo në një sfidë. Si keni marrëdhënie me sfidat? Aty ku na ka dalë shpirti do e të thoje. Tani, shpirti nuk të ka dalë akoma, se për momentin i e grimuar, ke ardhur në studio, shpirti do i dalë nuk ka nisë akoma, me pak fjalë. Po, nuk ka nisur akoma, shpirti do i dalë moderatore së 5, që nuk të zbuloj pas pak. Marrëdhënie me sfidat si keni, si bora? I marrë shumë seriozisht, kam ambicie, po gjithë një shumë qëndeqme, ha? Po, okej, ke ambicie, po si do që oftojar, u bëj treti kërcëni, o? Nuk po guxojmë të flasim tani, po, kështu që si bëra konkurrentin në flasi. Po ju intimidon në fillim, po ju thot, mos të merrni me këtë punë se do fitoj unë. Ambicioze do thoj edhe unë shumë shëndechme pa diskutim, por ambicioze. Por ambicioze, Suela? Si da më përqenë, gjithë e të arsfit, nuk ne andar as njerë, kështu që tashmë jemi mësuar. Televizion e vetë sfit.
sfida di marrë me shumë sportivitet, nuk më intereson të fitoj, më intereson që ata që më shikojnë të vlerësojnë diçka ndryshe tek unë. Dhe këtë nuk e marrë si një sfidë, po si një lojë të përbashkët mes kolegesh. Më pëlqen, bukur. Po, kjo është po duar trokitje, po për momentin jemi vetëm ne, kështu që po duar trokasim ne. Kemi menduar fiksi temë që ju duhet edhe të vishni, po edhe të flisni. Okej. Okay. Tani, ju kemi nxjerr pak nga zona e komfortit, mendoj unë, sepse mënyra se si do duhet të vishni ju, tema juaj, është, nuk e di a keni menduar ndonjëherë veten, kandidate për kryetare bashkie. S'kan ardhur zgjedhjet akoma, kur e zgjedhet në skan. Po kandidatët janë zgjedhur, kështu që shumë veta e kanë marrë këtë mision që po na jep sot, janë të gjithë në përbashkitë e vendit e kanë marrë tashmë këtë mision. Pastaj puna fillon gati, mbesh me emra apo po. Ne bëhemi gati që tani kandidat, ne të katërta, ne të pesta, domethënë jemi kandidatë shtetë. Ne kemi kaluar primaret. Po po, madje duhet gjeni edhe fjalime që të bëni përpara popullit. Elektorat. Po po po, patjetër. Përveç media pra, përveç pjesës së veshjes do duhet edhe të nisim fushatën. Po, tani varet ku do kandidoni një herë. Përdorni të gjithë fantazinë tuaj dhe vetëm mos na kandidoni për vërtetë kur të mbaroj shopping. Pra, kemi vetëm një problem që të gjejmë veshje. Ndonjëherë këto kandidatura shikohen si tabu, sepse ne jemi mësuar më së shumti dhe ndonjëherë rëndom, më fal për këtë shprehje, që të shikojmë si kandidat për bashkitë e vendit personazhe politik. Por jo, bashkit duhet të kenë një përfaqësues të tyre dhe ai mund të jetë i çfarëdo lloj profesioni, pse jo dhe i profesionit të gazetarisë. Sepse qyteti duhet të udhëhiqet nga njeriu i parë i cili kujdeset për çdo njeri në të gjitha llojet e formave. Pra kujdeset për jetën dhe mirëmbajtjen e qytetit. Dhe ndonjëherë qyteti nuk ka nevojë për politik, por ka nevojë për dashuri, që e merr shumë pak nga këta kandidatët politik. Dhe ne jemi të zonjat, besoj, se jemi kultivuar me atë idenë e të qëndrurit në kontakt të vazhdueshëm me njerëzit në forma nga më të ndryshme se cila prej nesh. Kemi dhuruar buzëqeshje, kemi dhënë impenjime tona në një fushë të caktuar dhe pse jo të provojmë që të kandidojmë në këtë formë apo të marrim pëlqimet e njerëzve në qytetin tonë. Fushatën, gati, unë për shumë do zgjidhja... Jo, ajë shumë po linë Keleda, zë Keleda, dhe unë që jam kandidate, vota ime është më mërë. Falim, more vota. Po zgjidhja... E kemi tyre të tabu, në momentin që një prezentusë o bë deputete, një deputete o bë prezentusë, në Shqipëri, tani këtë tabu janë tyre, që shka pra në? Unë ju nga të shmova, por asë këtë mirë se një person nga media që i preke dhe i nje dhe i gjurmon që do ditë problematikat reale të këti vëndi dhe të nëtonë që nëzirë në pa të vërteta dhe mëdha të cilat kamuflohen apo eklipsohen nga shfaqje që shërake, askush më mirë se një person i medias me një zemër dhe vullnet të mirë nuk mund të jetë një përfaqësues. Dhe jo vetëm gjitha një figurë e pastër, sepse kemi nevojë për kandidaturat që të jenë figura të pastra dhe të dashura për njerëzit. Jemi mësuar që të shikojmë të njëjtën kandidat që ngrihen dhe ulen nga karriket e tyre. Po zoja nuk ka asnjë lloj, nuk ka asnjë dyshim, gatitur as i platformë. Përgatitur prapë, gatitur. Dhe e bëri fjalën eksperjenca duket. Jo, po imagjinoj, thjesht po fantazoj. Nëse kjo fantazi po ju pëlqen, shumë mirë atëherë. Po fantazoj, po imagjinoj sikur do të kandidoja për bashkinë e qytetit tim të lindjes Zero Castrës. Edhe Tirana është bërë tashmë prej shumë vitesh, gati 30 vite po shkon qyteti im, por Gjiro Kastra është qyteti ku kam lindur dhe duke qenë se vi nga një familje rëndësishme si familja Zekate, me një shtëpi shumë të madhe në Gjiro Kastra, me një traditë të jashtëzakonshme. Po imagjinoj këtë lloj situate, për çfarë ka nevojë qyteti im? Për çfarë kujtohet qyteti im? Ka shumë gjëra të rëndësishme të cilat janë haruar ndër vite dhe unë mund t'i sjell prapë në një version shumë më të moderuar. E shikoni një ditë pse duhen moderatorët për kandidate bashkie, sepse mund flasim kaq shumë, mund të përcjellim kaq shumë problematikat e qytetarëve që takojmë çdo ditë, sepse nëse mund kemi forcën që të ngrem zërin ton, besoj që ata të mosaroni this is shopping time, jo opinioni. Shumë e vërtetë, megjithatë, jo pa qëllim për moderatorët kemi zgjedhur këtë temë, sepse duket sikur ato mesazhe kaq të rëndësishme që duhen përcjellë, duhen thënë, kaq shumë njerëz që realisht fjala tyre ka peshë dhe mund të ndikojnë, duket sikur janë në heshtje mbase për shkak të inercisë apo edhe për shkak të hapësirave që krijojnë. Ndaj nëse ne kemi 5 moderatorë në këtë studio,
mund t'na mësojnë pa tjetër, si si të zgjedhin të dishenin me stil, po unë nuk mund t'i bia pa ikur, pa dhën pak tjetë nga jeta e tyre, për ata njerës që realisht ka nevoj. E goditur tema, se ne filluam në shtën që tani për mendimet shushe i më gjithdo përveshje. Nuk duha zgjati një më të tema, se du t'a diskutojme dhe jam e sigur që do prekene dhe problematika sociale për gjatë kësa jave shumë kënsishme, për se cilin qartë, po për para se të shkojme dhe moderatorja e pesta, shojmë njerë Moskano i felin përgatitur ajo, duhet falenderoj përzemërsisht bashkëpunëtorën e ngushtë të Shopping Time, një falenderim i përzemër që komë Profession Group Albania, si sponsor general, kompania e parë me pakicë e veshjeve të modës e pranishme në tek dhe në qëtu me 10 marka ndërkombëtare, si Mango, Jox, Parfois, Prenatalo, Kajdi, Karpiza, Kortefjell, Springfield, Woman's Secret, si edhe Aldo, më të gjeni 20 dyqane, por më të gjeni edhe online në fga.al. Po ashtu, një falenderim shumë i përzemër shkombë bashkëpunëtorin ton të ngushtë të besnik, sponsor në zyrtar Max Optica, rjeti më i madhë dyqane voptike cili sjell të ju, çdo zgjidhje që ju duhet për shikimin. Vizita me specialistë të huaj dhe me cilësi maksimale të syzeve të diellit, si edhe të syzeve optike me çmime të më të mira. Max Optica, shumë modele, shumë zgjedhje. Po ashtu, faleminderit te si sponsor zyrtar i Shopping Time, Tirana Aesthetics and Style School, është frymzuar nga dëshira për ta bërë estetikën dhe të bukurën pjesë të jetës së përditshme kudo. Shkolla e parë vërtetë, e cila krijon profesionistë një uri të plotë në programet e estetikës, në make-up, në hair artist, si edhe në menaxhim. Tes ndërton një karrierë bëhu profesionist. Po ashtu, faleminderit bashkëpunëtorit ton La Suite Boutique Hotel, ndodhet në një nga zonat më të gjalla e megjithatë më të qeta të Tiranës, vendodhja perfekte mëson t'u ofrojnë mysafirëve mundësi të ndryshme për të eksploruar qytetin. La Suite posedon 12 dhoma, të cilat nuk ngjasojnë me njëra tjetrën, si edhe për të gjithë mysafirët, është i hapur edhe restoranti Appetit by La Suite, aty ku plotësohen kërkesat e çdo vizitori. Mund ta gjeni La Suite Boutique Hotel në rrjetet sociale, si edhe në Appetit by La Suite. Dhe pa humbur kohë, do shkojmë te konkurrentja e pestë. Jam e sigur që e njini, po të shojnë nëse njini ashtu që të prezentohet ajo, si në prejtë të shtupia e saj. Të prezentojmë? Të prezentojmë. Regjia, i lutem në lidhni me konkurenten e parë, të njohim, të shojmë nëse ka në një fjalim, jam e bindur që vajzat e njohim, po basi jo në këtë anë, jo për mes shtupisë saj, garderobës dhe më të i fotove ndërtite. Ua, kush më erdi, për shëndetje, mirë se erdhët, ju këtoj të vini brënda. Tani është e dukshme që unë ju prisja, se jo pa qëllim kam mikrofonin e vëne. Jo pa qëllim, por do t'a bëjmë si kur është rastësi kam përgatitur një kek për sot. Po kam shtruar edhe qajnikët që i kam dhurat nga mami, se janë që nga paja e mamit edhe i kam vlerë të madhe, kështu që këto, sidomos këseti këtu, është tipika i që vendoset kur presim miqtë të veçantë në shtëpi, ashtu siç jeni edhe ju. Oh, faleminderit për mikpritjen, Ana, po ç'është e vërteta, po na e bën për borxh tani? Ja, jemi futur këtu te garderoba ime. Është e kuptueshme që një pjesë më të madhe të vendeve e kanë zënë veshjet e mia, ndërsa bashorti im ka vetëm diçka të vogël këtu. E nëse nisem me palto, këtu kemi një palto bezh, që mendoj mund ta kenë një pjesë e mirë jona. Është një palto që do të jetë sezoni fundit që do ta vesh sepse kam bërë telef. Sepse vjen le themi për të dytën apo për të tretin vit në që e mbaj në garderob. Paltoja tjetër e zezë, të cilën po zgjedha tregoj, është një ndër të preferuarat e mia sepse vjen oversize tek pjesa e shpatullave, shkon e gjatë pothuajse deri tek pjesa e kyçit të këmbës dhe ka një gjerësi tek pjesa e belit e cila rregullohet nëpërmjet ripit dhe ja kam gjetur vendin në më shumë vende se ç'mund ta kisha imagjinuar, në më shumë raste se ç'mund ta kisha imagjinuar. Tek xhupat kam zgjedhur ngjyrat në fakt, është një xhupë në ngjyrë kafe që më ka ndihmuar shumë gjatë këtij viti për ta kombinuar me pjesën më të madhe të veshjeve, edhe është një xhupë sportive, ashtu sikurse kam edhe këtë xhupin tjetër në ngjyrë koral, që duhet të tregoj sipas testimit të ngjyrave që kam bërë, është një ndër ngjyrat që më shkon më së shumti, kështu duke pasur parasysh këtë, ngjyra portokalli në koral është një ndër zgjedhjet e mia më të shpeshta për çfarëdo lloji veshje që mund të kem nevojë, siç ka qenë në këtë rast edhe me xhupin. Okej, nuk po ndalem shumë tek xhupat e tjerë, kam vazhdoj të jem me ngjyra, këtu kam një roz të fortë, një bezh të lehtë,
Do të ndalesha mbase tek një fustan që është i preferuar i këtij sezoni. E kam veshur disa herë, është një fustan i zi i gjatë me pak pjesë transparente tek krahët, tek pjesa e belit edhe tek fundi i këmbëve. Këtë e kam kombinuar pjesën më të madhe të kohës me kambalje të sheshta të zeza ose me çizme të zeza me tak të trash përgjithsisht. Kështu që ky është i preferuar im për këtë periudhë, ashtu sikurse ka qenë ky për gjithë periudhën e vjeshtes, edhe këtë do doja ta tregoja në fakt, është pashtu një stil i lirshëm, i gjerë, ngushtohet edhe vjen në formë me këtë ripin që e ka të sajn, më pëlqejnë shumë ngjyrat e kopsave dhe kam kombinuar pothuajse i gjithmonë vetëm me atlete, të bardha ose të bardha dhe të zezë dhe me aksesor kam zgjedhur një palë vëth shumë të mëdhenj në ngjyra pak a shumë ngjyra toke. Do t'ua tregoj pastaj kur të flasim për aksesoret. Po kot nuk thonë, stili nuk blihet dhe ti Ana e ke të lindur atë. Mund t'i tregoj disa nga pantallonat që më gjenden këtu. Okay, më mori më njëherë si ngjyrat e këtij fundit. Këtë sezon kanë qenë krejtësisht të preferuara, le të themi, fundet ose pantallonat me temina. Unë këtë nuk e kam bler këtë vit, kam shumë kohë që e kam, është një ndër veshjet që qëndron këtu. Nuk e vesh shpesh, për të mos thënë shumë rrallë, por nga që ka ngjyra shumë të bukura dhe ka shumë dritë, nuk e di sikur kam preferuar vazhdimisht ta mbaj këtu. Por do t'ua tregoj tani, në ato pak raste që kam zgjedhur ta vesh, meqense ky ka edhe temina, por ka edhe shumë ngjyra, e kam ekuilibruar me një t-shirt pambuku të zezë, të cilin nuk e kam vetë, po e kam marrë tek veshjet e veshortit tim gjithmonë. Dhe çat t-shirt ashtu zeza i ka, le të themi që kanë kaluar tek pjesa ime. Po tani vlen fiks ajo shprehja, çdo gjë e tia është edhe e jotja. Edhe këto pantallona, të cilat më pëlqejnë shumë, janë të zeza, janë të gjata, vijnë vetëm pak të gjëra në fund. Kam kombinuar me një këmish të rionit po ashtu, të bardhë, të gjerë, të futur brenda dhe me taka të zeza, edhe është një ndër veshjet e mia të preferuara. Këto më pëlqejnë shumë, më pëlqejnë vërtet shumë, por përgjithsisht kam zgjedhur të vesh në periudhën e fundvitit. Kështu që tani do shohim nëse do të kem ndonjë rast ose ndonjë event festiv mjaftueshëm për ta justifikuar dhe për t'i veshur këto me shumë ngjyra dhe me shumë temina. Unë nuk riskoj shumë, edhe nëse zgjedh që në një anë të veshjes të kem shumë shkëlqime, patjetër do bëj një gjë shumë minimaliste në anën tjetër. Mund të ndaja ose mund të zgjidhja për të treguar po ashtu këto pantallonat e zeza që janë, i kam dhurat, janë një ndër pantallonat e mia të preferuara, kanë një siluet fantastike, kanë një gjatësi deri te kyçi i këmbës, xhepat e bardhë, ngjyra që kanë në ansore i bëjnë definitivisht pantallonat e mia të zemrës, të cilat po ashtu i kam kombinuar me t-shirt zez. Kështu që dhe ka qenë një ndër outfitet që kam preferuar më së shumti. Si çdo gjë tjetër, edhe këto janë unike për një vajzë unike normalisht. Mendoj që u kam treguar një pjesë të mirë të gjërave, doja të ndaja edhe këtë xhaketën, të cilën e kam dhurat nga dhjera ime. Është një xhaketë e një kostumi të cilën ajo e ka pasur ndër vite, që kur ka qenë vetë re. Edhe ma ka bërë dhurat mua së bashku me pantallonat dhe nuk e vesh shpesh si kostum, por xhaketën e kam veshur shumë shpesh, përgjithsisht me pantallona të shkurtra ose me funde të shkurtra, dhe nga që është një xhaketë gjatë, shkon pak a shumë në gjatësinë e fundit ose pantallonës, ka dhe një shile shumë të bukur. Kështu që duke pas parasysh vlerën që ka për mua, e bën gjithsesi shumë të veçantë këtë gjë. A, kemi kaluar në një pjesë time të preferuar, sepse mua më thanë që duhet të tregoja edhe të ekspozoja edhe çantat e mia. Atëherë çantat nuk janë fare një pikë e mia e fortë. Kam vetëm dy çanta për momentin, një çantë në ngjyrë pjepër që e kam në makinë dhe një tjetër të zezë që e kam lënë tek mami sepse ja dhash asaj për një event ku duhet të ishte. Kështu që unë do t'ju tregoj çantat të cilat gjenden më së shumti në duart e mia. Edhe gjithmonë, mban dia edhe në fotot që un kam, në duart e mia ndodhet kjo çantë, që është çanta e djalit, edhe në fakt e kuqe dhe blu me stilin tim xhinse të bardha, është super. Nuk kam çaluar me këtë. Është çanta e djalit, edhe janë disa prej çantave të ëmbël që i merr dhe i kombinon me veshjet e saj, por ka gjithmonë një gjë për të bërë dhe mami mbaje pak çantën. Ktu kam vetëm 4 ose 3 prej tyre, por nga dhoma e saj janë disa. Është kjo që e kam mbajtur un pothuajse gjithë verës, por që çanta e vajzës. Është kjo tjetra, edhe një çanta tani në dimër që gjithashtu përfundon shumë në duart e mia.
Okej, okay, do të kalem tani tek aksesorët. Okej. Okay. Nuk e se kam shumë, por ato pak që kam, i kam të preferuar për shkak sepse i lidh me njerëzit nga të cilët i kam dhurat, sepse pjesa më e madhe janë dhurat. Atëherë, e para është kjo që kam, por nuk është se duket, dhe shpresoj që mos të bëj shumë zhum tek mikrofoni, është një varëse që e kam dhurat nga një shoqe ime, shumë e thjeshtë, është shumë zinxhir i holl, por ka simbolin e kryqit edhe në fakt shumë nga aksesoret që unë baja kanë këtë simbol, jo për shenjë fati, nuk e kam bajtur asnjëherë që të ndjej sikur do të kem shans apo do të kem fat me kryqin, por thjesht si një simbol i preferuar që përfaqëson atë që unë jam si një besimtare krishterë, kështu që më pëlqen shumë që ta kem edhe të vendosur. Dhe po ju tregoj mbase një palë vë fëmi, po ashtu që i kam shumë dëshirë që janë me kryq, edhe këto i kam dhurat. Këto që janë ngjyra toke dhe që në fakt marrin shumë peshë kur i vendos, i kam zgjedhur përgjithsisht i kombinoj me fustanin, për të cilën ju fola që e kam veshur shumë në vjeshtë. Dhe mbase paksa më klasike dhe për t'i dhënë një shije tjetër daljeve të mija, sidomos në mbrëmje, kam zgjedhur të vendos vetëm këtë vëthin në një renan, që nuk ka nevojë të kape diku asgjë, thjesht vendoset pas veshit edhe është krejt okay. Ndava këto me juve, por mendoj që mund të ketë edhe gjëra të tjera këtu. Kam një nazë këtu, nuk e kam vendosur përgjithsisht, por e mbaj sepse është një unazë që nuk ka vlerë shumë madhe financiare, mendoj që është një material çeliku ose tunçi, nuk e kam shumë iden. Jam edhe disa vëth të tjerë këtu, por i plotsoj patjetër sipas veshjeve, nuk guxoj shumë me byzylyk ose me varse të mëdha. Vëthët mbeten definitivisht të preferuarit e mi. Këtu jemi të këpucët. Çfarë shikojnë këto këpucët me takë dhe me maj? Pjesa më e madhe vishë në emisionin tim dhe i kombinoj kështu me veshjet edhe me stilin që më duhet të jem për të paraqitur në format. Ndërsa, nëse flasim për ditët e mia të shpejta, për ato mëngjeset e vrullshme, do të kalojmë patjetër tek atletet, tek këpucët e sheshta, edhe tek kambalet që kam zgjedhur shumë të vesh këtë periudhë, me pothuajse pjesën më të madhe të veshjeve të mia. Atletet të bardha, atletet e zeza, janë ata që vishen çdo mëngjes kështu nxitimthi, dhe kambalet për të kombinuar ose për të dukur pak sa më stil kur bëhem gati për të ikur në punë. Këto takat këtu vishen shumë, po shumë rrallë, maksimume në ndonjë darkë. Në ndonjë darkë, por nëse do t'je darkë familjare, shkojmë me taka dhe marrim të sheshtat me vete për të vrapuar pas fëmijëve. Këto do të ndaja për këpucët. Nëse flasim për nuancat, do qëndroj mendoj tek të njëjtat ngjyra. Nuk e kisha menduar ndonjëherë në fakt, edhe sot që po flas për veshjet edhe për garderobën, po e kuptoj që jam vazhdimisht desnike nuancave të lehta, si lilaja, si bojqellja, bezha, pak kamel dhe maksimumi një takë zezë që i gjendet kujdo në garderob. Nga sa vura re te klipi i anës, kishte shumë xixa, temina dhe nuk e di. Do të thonë jam kurioze ta shoh në zgjedhjet që do bëj si kandidate për kryetare bashkie, për sa kohë do jetë larg xixave dhe teminave në zgjedhje. Mendoj unë se mund të vetë ketë zgjedhur, nuk e di. Po që jam kurioze ta shoh. Okej, okay, Elektria. Anën, për aq sa e njohësh, një vajzë solare dhe nuk mund të mungonin kurseci ngjyrat në garderobën e saj, por aq solare sa që është edhe një vajzë thjeshtë dhe modeste që këtë gjë e tregon edhe në daljet e saj televizive, kjo shpjegon edhe nuancat pse qëndronte më shumë ti tek ngjyrat e tokës. Jam i sigurt që për ato veshjet me xixa apo temina që të gjithëve besojnë ra në sy sepse janë shumë ndriçuese, Ana e ka zgjedhur me vedije të plot për t'i treguar edhe pse jam i sigurt që i vesh ekstremisht shumë rrallë. Kështu që kam përshtypjen që mund ta kemi ide se si Ana mund të duket si kandidate bashkia. Mm-hmm. Okej, okay. Suela? Ishte kandidate fituese, se mund, bashkia, jo këtu, se di për. Për faktin se ishte ka shumë e lidur me familjen, të gjitha gjërat i liste me familjen, me mamin, me vjerën, me bashkoshtin, me fëmijët, një sukses i papara i çantave të gocës që kishte përdorur, madje ajo çanta me bosta, e mirë menduar, strategjik. Ka që bukur do blenjë ashtu, ajo ka patur besoj sukses gjatë gjithë verës me ato ngjyra, se mua vetëm pëlqejnë shumë ngjyrat. Kështu që garderoba anës më pëlqeu shumë, po dhe gjithë marrëdhënia që kishte ajo, marrëdhënia shumë e bukur që kishte ajo me familjen. Me familjen. Sepse kjo tregon që
është njëri me këmbë në tokë, edhe në zgjedhjet e saj. Gleda? Duke njohur Anën, që është një nga buzëqeshjet më të ëmbla të televizionit, edhe unë e kam gjithmonë kënaqësi që të jem pjesë e programit të saj, e mirëpres gjithmonë ftesën e saj, edhe gjithmonë ndihem shumë mirë, sepse Ana përcjell shumë pozitivitet, të njëjtën gjë përcolli edhe sot në klipin e saj, na tregoi diçka nga vetja që ndoshta nuk e njohim në mënyrë të drejtë për drejt, por duke njohur Anën, si kolege, si prezantuese televizive, pak a shumë e kemi kuptuar edhe natyrën e saj. Ajo është një natyrë e qitër, është një natyrë, është një nën, është një vajzë, është një bashkëshorte, është një vajzë familjare që e respekton dhe e vlerëson familjen. Në përmjet veshjeve që na tregoj diçka nga vetja që për mua është shumë pak domethënëse se ç'është Ana në të vërtetë. Dhe me sinqeritetin e saj, të cilin unë e vlerësoj shumë në këtë rast, them që ka bërë zgjedhjet e duhura në këtë prezantim. E kishte shumë të bukur ta rrisillej në kohë të gjitha gjërave, që nga çaniku, po, e lidhur me kujtime. Gjanat e çajit, të cilët janë që në kohën e mamas time, kur ishte nuse, apo edhe xhaketa e vjerës, të cilën e kishte rrisjell, për treguar që moda rikthehet dhe i zgjuar është ai që i përdor gjërat e vjetra dhe i sjell me stil të ri. Edhe duken shumë stil, shumë fashion. Dhe qëndrojnë në kohë, modernitet. Dakor, tani, unë personalisht, por si që Ana Shpikesh e Jona e të gjitha ne në studio, të gjitha vendet. Ky doli emision me mik një herë, u pa puna, gjithë miq. Nuk vlerësojmë, po. Tani, kaq këto televizione jemi, kaq është bota jonë, do njihemi, po. Jam shumë kurioze të shikoj nëse Ana në fotot e saj do na tregojë ndonjë foto që s'e ka zbuluar më parë. Do t'i tregoj disa foto që tregojnë ecurin time ndër vite, në stil në veshje pak a shumë, por mbi të gjitha ndryshimet që kanë ardhur në jetën time. Që le ta nisim me një foto ku unë jam një bebe vogël. Mendoj këtu duhet të jem 2 vjeçë, 2 vjeçë gjysmë maksimumi. Më ka kombinuar shumë bukur mami këtu, se kjo është zgjedhja e mamit. Paliçeta vishnje, një bluzë bardhë poshtë, një parë atlete që nuk kam fjalë fare për t'i përshkruar, dhe më kanë dhënë në dorë një nga ato lulet artificiale që gjendesh në ato kone çdo shtëpi tonën. Kështu që kjo është ndër të vetmet foto që un kam kur jam e vogël, dhe sa herë e shikoj un foton time e vogël dhe bashorti foton e tij, ka një konkurrencë në shtëpi, secili nga fëmijët i ngjan më shumë secilit. Kështu që ne mendoj se i kemi ndarë, më ngjajnë mua të dy. Do thoja unë, po t'ishtë a i këtu, do t'kishim debate tani në këto momente. Do t'kallojmë me një foto tjetër, ku jam unë edhe mami me babin, kështu që unë mendoj që goca ime tani është në miniatur, si që kam qënë unë e vogët. Ja, kjo jam unë, e vogët, kombinuar me fustanin edhe me buzët e kushe në fazën që gjdo vajzë. Kjo ishte një thirrje, ra telefoni dhe ishte Erioni. Që sigur do ketë ndjerë në telepati që unë kam thënë që të dy fëmijët më ngjajnë mua. Do t'ju tregoja një foto tjetër kur unë kam qenë brune, përpara se sa të lyeja dhe të shkatroja flokët. Tani, kjo ka qenë një ndër fazat me flokët e mi në gjendjen më të shëndetshme. Është floku në ngjyrën time natyrale, kam patur shumë të gjatë. Kjo ka qenë një ndër fazat me flokët e mi në gjendjen më të shëndetshme. Është floku në ngjyrën time natyrale, kam patur shumë të gjatë. Do të zgjidhja një foto tjetër që e kam shumë për zemër. Është kjo foto me një fustan të bardhë, meqense ne nuk kemi bërë dasëm pa ardhur fëmijët në jetë. Unë këtu kam zbuluar që kam qenë 3 ose 4 muajsh e shtatzan me vajzën, në shtatzanin time të parë, dhe vendosëm që të bënim ca foto me një fustan të bardhë që të kisha si kujtim, nëse nuk do të realizonim dot një dasëm në vazhdim. Po të regoj një foto me qenë se këtu do të apërshkruaj pak veshjen. Këtu jam me bashortin tim, kemi dalë të bëjmë një set fotosh me motor, që është pika në zemër e tim shoqi. Fotot na janë realizuar nga djali që tani po më realizon videon mua, nga Besi. Edhe unë këtu duket që jam përfshirë shumë në këtë set fotografik. Kjo është një ndër setet e mirë fillta që ne kemi në fakt, sepse kam veshur një bluzë të Erionit që shkruan të Max mbrapa,
një palë atlete, një palë pantallona të zeza, kemi patapas vendosur edhe një palë size, po që në këtë foto nuk e kemi. Janë ndër të vetmet foto çift që ne të dy mund të kemi me njëri tjetrin sepse numërohen me gishtat e dorës të tjerat. Që kjo pashtu mbetet një ndër fotot e mia të preferuara. Dukem si motorriste këtu, po si a them fare. Do me thënë, të tregojmë të vërtetën. Do të kalim tani tek fotot me fëmijët, me dy të vegjlit e mi, me vajzën që i bën buzët e kushe, si që i bën të mami kur ishte në moshën e saj, dhe me çamarrokun tim të vogël me Eranin, për këtu ai është shumë i vogël, është, mendoj, pa bërë një vjeç, i gjithë i mbledhur në një pellush dhe kam kaq shumë mall kur e kujtoj kështu kaq të vogël. Edhe që e mbaj si një lëpurush të vogël, tani është rritur, është bërë 3 vjeç e gjysë. Mbetet ende çamarroku i shtëpison, edhe përfundimisht princi i mi ëndrave dhe djali që më ka rrëmbyer zemrën, si dhe vajza ëmbëlsira jetës time që ka ëmbëlsuar dhe zbukuruar çdo moment ditëve tona që momentin e parë që ka ardhur në jetë. Bora, ndonjë foto që të spikat në veçanti? Jo, mua më pëlqeu, do të thënë për prezantimin e familjes, megjithëse e njoh anën edhe familjen e saj, po prisja diçka më tepër nga fotot ndër vite, se sa ka ndryshuar stili i anës, si tipit si vishe në adoleshencë, si vishe në momentin që ajo ishte në fakultet, si vishe kur shkonte në punë, sepse çdo fazë ka pak ato impenjimet e veta, ka rëndësinë e vet, ka ndryshon, domethënë ndryshe mund të vishesh në fakultet, ndryshe në një pozicion pune që mund të jesh në një punë zyre ose je në bashkëpunim gjithkohës me njerëz tjerë, me kolegë të tjerë. Domethënë janë këto stade që ndryshon. Dhe mendova më tepër do kishte foto që pak a shumë të jepnin atë iden që sa është guximtare ana ndër vite që të guxojë për veshjet apo ndryshim nga ekstremin ekstrem për stile të ndryshme, qoftë veshjes, qoftë flokëve. Këtë flokëve e thash për vete se do shikoni të merr me sy. Tjetër ata ime kanë për shtypë që po, do ju tregoj shumë gjëra të bukura. Lifti, ka çmimet, jesh moderatore, kështu që flokët janë ndër ato që i japim a priori kur e nisim këtë, profesion. Ana në fakt, një sikur edhe ne mund të bëjmë, ti qëndrojmë besnik disa veshjeve apo ngjyrave që na pëlqejnë më shumë, sepse ne pëlqejmë të flasim për gjërat që ndjehemi mirë dhe ndjehemi krenar. Njëtë është edhe rasti Anës. Ana është nga ato personazhe që e shijon shumë kohën e saj familjare, është një në një vajzë, një grua, një mikesh dhe një kolege fantastike. Ndaj dhe në këto foto ajo përveç stilit të saj të veshjes që nuk mund të zbulojmë shumë nga ato foto, kuptojmë që në të vërtet Ana shijon më shumë momentin se sa veshjet, dhe veshjet për të janë gjithmonë në plan të dytë. Të paktën unë nga këto foto këtë kuptova. Këtë kupton. Unë kuptova dy gjëra, do thoja këto. Një, së pari, nuk po shohim garderobën e Anës, por të burit të vetë Erjonit, se ja merr të gjitha rrobat. Dhe dy, u ankua se nuk del shumë në foto me Erjonin, po ai nuk ka çfarë të vesh mi vaj se e ke në lakuriq. I ke marrë ti të gjitha rrobat. Për këtë arsye, unë qesh se në fakt edhe vajza ime ka zakonin e paparë të Anës, se t'ia marrë gjitha rrobat jatit. Ju pëlqen çuna në fakt ka rroba shumë të mira edhe me cilësi shumë të mirë gjithmonë 100% sikur qëndrojnë shumë mirë te vajzat. Po është ajo stili begi, madje i tregon më anë interesante gocat si me këmisha, si me bluza e me radhë. Kto ishin konkluzionet e mia. Dakor. Glida. Në një farë mënyre nga ky prezantimi fotove që na bëri Ana, kuptova ndryshimin e saj në kohë. I referohem këtu fotos ku ajo kishte dalë vogël, natyrisht të vegjël ne paraqitemi ashtu siç na veshin apo na prindrit. Mbajnë prindrit dhe natyrisht në vitet 90 ku mendoj që Ana mund të ketë dalë në atë foto se ishte një foto me ngjyra, ndërsa fëmijëria jon ka qenë me foto pa ngjyra, po jo Suela. Si kuptoje. Kuptoj që koha e ka bërë Anën të ndryshoj dhe vetë ajo e pranoj në prezentimin e saj të më vonshëm me flokët brune. Në një farë mënyre u habita, gati-gati nuk po më duke si Ana, ajo vajza brune që po shikoja aty. Është një transformim dhe një ndryshim jashtëzakonshëm i Anës ndër vite, duke ju referuar flokëve të zeza. Me gjitha të, unë votoj për Anën Bjonde, pa diskutim, dhe për lukun që ajo ka menduar kote fundit që naturisht e përdore dhe në televizion. Dakord, tani do të shohim Anën, tek se zbulon temën e saj, në fakt, po të kishtë qënë këtu në studio, shumë mirë do kishtë qënë që
kishte marr pjesë edhe ajo në kandidaturën e hapur këtu edhe në fjalimet që bëm, po megjithatë varet të shohim si reagon mbase edhe ajo nis direkt me fushatën e vet. Ta shohim si reagoi Ana. Tani jemi të gjithë gati për të ndjekur në sfidën tënde këtu në Shopping Time. Jemi gati për të nisur, për të realizuar sfidën, që unë mendoj që t'i them pak rregullat sot, të mos e hapim zarfin në makinë, se sinqerisht nuk kam durim fare, kështu që a mund ta lexojmë zarfin tani për shembull, ta kuptoj të mund tani? Po patjetër si jo. U pranua nga stafi. Okej, wow. Kjo është shumë interesante. Tema kandidate për kryetare bashkie. Do me thënë, mund të kisha menduar gjithdo tem të mundshme dhe mund më kishte vajtur mendja kudo përveç se në një tem të tjilë. Kandidate për kryetare bashkie. Ase, në momentin e parë të them të drejtën e mendova vetën si kryetare bashkie, por këtu është kandidate për kryetare bashkie. Okej. Okej, rrugës do më duhet të mendoj diçka. Nëse keni parë një vajzë të qetë që ju prezantonte veshjet dhe fliste për stilin, do shikoni një vajzë tjetër totalisht në panik që nuk do di nga të vi rrotulla, atje jam i sigurt. Të shikojmë tani. Unë mjaftova vetëm me temën, po pritësh dhe buxhetin. Buxheti 230 euro, koha 1 orë, veshja nga Fashion Group Albania, aksesor parfum, make-up, tek tes. 30 euro nga ky buxhet shkojnë për make-upin, kështu që unë duhet gjej diçka brenda buxhetit për 200 euro. Elementi personal, këpucat. Dhe niset për fushat, kandidatja më e mirë në botë, Ana Kallaku! Jemi! Okej, okay, kemi ardhur, me sa duhet koha ime fillon pikrisht tani. Një orë nuk është pak, nuk është as shumë, shpresoj vetëm të mos krijoj panik kur jem aty në mes veshjeve dhe me gjithë idera që kam krijuar në kokë gjatë rrugës këtu, por përgjithsisht jam gjithmonë kështu, në vrapim sa herë që vinë në qendër tregtare, veçanërisht në Teg, do jetë, le të themi, një ditë e zakonshme si çdo herë tjetër, me shpresën që do të bëjmë një super veshje. Okej, okay, në momentin më të parë që mu tha kandidate për kryetare bashkie, mendova qytetin tim, të them të drejtën, atje ku realisht do të guxoja mbase ta bëja diçka të tillë. Kështu që në Fushë-Kruj, Kruj, në bashkinë Kruj, dhe mendoj vendin atje, mendoj unë që shkoj si kandidate për kryetare bashkie, mendoj takimet me njerëzit, njohen me problematikat, parashtrimin deri diku të zgjidhjeve, edhe të çështjeve kryesore që shqetësojnë banorët. Thënë kjo, mbi të gjitha duhet të ndihem në imazhin tim që jam pranë tyre. Të ndihem edhe sport pranë tyre, nga ana tjetër të kem edhe potencën e një kandidateje për kryetare bashkie sa vajti ora. Kur unë kam qenë vogël në Fushë-Kruj, në momentin që zhvilloheshin takimet elektorale me banorët, disa organizoheshin ose zhvilloheshin ambientet të jashtme, disa të tjera në sala të ndryshme. Për shembull, ne në Fushë-Kruj kishim një qendër kulturore që quhej Kinemaja dhe atje bëheshin takimet. Por mendoj që një ditë një kandidateje për bashki është mjaftueshëm e ngarkuar dhe nuk është vetëm në një pozicion. Unë mund të jem në Kruj, mund të jem në Fushë-Kruj, por mund të jem edhe në fshatra të rrotull, kështu që më duhet të tregojmë me kujdesshme. Po që e paske menduar mirë Tiana. Të jesh komode, serioze, edhe e thjeshtë tek elektorati yt. Përshëndetje, mbi të gjitha jam një ndër ju. Jam rritur me bukurinë e një qyteti mbi male siç është Kruja. Jam rritur po ashtu me problematikat e kryes Fushë-Krujes edhe fshatrave për rreth, kështu që bashkë për të bërë më të mirën. Ka gjithmonë shpresë, kështu që unë besoj shumë tek shpresa. U gjetë edhe slogani më duket. Okej, okay, ecim. Më pëlqen vërtet shumë. Por nuk më pëlqen bluja për ide apo për lidhje partijake siç mund ta mendojnë të gjitha, por bluja është ngjyra e fisnikërisë, kështu që realisht është një ngjyrë e fortë, rreq edhe vëmendjen, kështu që po, mendoj që mund të realizoj diçka të bukur me blu. Bëj pjesë të kohës dhe ato, o zoti madh, më duhet një gol.
Më duhet një gol të bardhë dhe unë po shikoj gjikun di gol. Gol të bardhë, gol bezh, gol nuk ka me lelet fare. Se di fare. Pash një jaket. Do futem në dhomë të provës dhe do kontrolloj pastaj ndërkohë që do t'jem e veshur. Dhe për para jush, kandidatja e dy bashkive, Fushkruj dhe Kruj, Ana Kallaku. Jemi, kam veshur diçka, por me sa pash nuk më ndiem fare komode. Për rastin e fjalën, kjo ajo që nuk më pëlqen, është baziku që kam veshur poshtë, jo në V, nëse do ta visha me një poshtë, do ta visha me jakë kumbullake, ose mbase me një këmish. Por gjithsesi, do doja t'i largohesha ngjyrës së zezë. Sa i takon çmimeve, ky është një outfit që shumë pak se sa buxheti që më është përcaktuar dhe do shikojmë për diçka tjetër. Megjithatë, ndër të treja këto, mendoj që pantallonat mund të ishin një zgjedhje e mirë në një numër më të vogël sepse janë shumë të mëdha. Por gjithsesi kam diçka tjetër në mendje që mendoj që është shumë më mirë se sa kjo. Ikim. Sido që të jetë veshja, elektorati do të votojë Ana. Okay. Pantallonat më pëlqejnë shumë. Mendoj që më duhet të shkoj një vrap për të gjetur një numër më të madh, sepse ndjej sikur i kam pak të vogla. Misha pa shtu më duket shumë e bukur. Ta provoj me jaketën. Okay. Kjo ishte bluja për të cilën po flisja dhe që realisht më duket shumë bukur. Por nëse mendoj jaketë, kam diçka tjetër në mendje përveç këmishës. Kështu që siç jam zbatur, do gjej pantallonat numër më të madh edhe gjë tjetër. Na duhet një gjë tjetër. Çfarë është kjo gjëja tjetër, ama? Këtë e di vetëm Ana. O Ana, provo ta thërasësh një herë se mbase të del. O gjë tjetër. Okej, pantall. Fakti që jam zbatur mund të mos duket shumë mirë këtu, po kështu është kur je në hall. Edhe sa minuta kam? Në total? Në total? I kem. Jam të tjetra, jam të tjetra, jam të tjetra. Do me thani, pyeta unë që pare dhe sa minuta akoma kam betur dhe më thani 10 minuta. Unë e mërë seriozisht, kjo pas ka qënë vetëm një shaka. Ditë them që kam bërë veshjen time më në kohë rekord që mund kisha realizuar ndonjëherë, për të ardhur sërish si që unë isa për të ardhur në qendër tregtare, se me ndova në 10 minuta, se dinë doja dilja dot me aksesor dhe gjithë shka tjetër, por unë pas kam shpenzuar vetëm 20 minuta, kështu që gati për një veshje tjetër, dhe si jam ka që shetë sa duke me qëra lafe. Mos bëni më shaka të tila! Duke qënë se unë ndrova edhe njëherë, u vesha edhe njëherë nga e para, një 7-8 minuta mi keni borç, po s'po e llogarisim. Këto pantallonat që janë kështu elegante dhe që më duken shumë të këndshme. Këmisha në fakt më pëlqen shumë. Por nëse do shkoja me këtë veshje do më duhet ta pëlqejë më patjetër edhe me diçka tjetër sipër. Dhe me sa po shikoja tek rrobat që kam marr, kam marr edhe një këmishë tjetër në ngjyrën time të preferuar në portokalli. Por atë këmishë që kam zgjedhur me gjërat, me pantallonat, xhinset edhe të tjera, nuk më shëndron më asgjë, kështu që mendoj në aq kohë sa më kam betur të bëj edhe një vrap për të parë diçka tjetër. Vrapimi i fundit. Besoj këtë mund ta përdorësh edhe si slogan, Ana. Pantallona lëkure me del të lartë. Do t'i provoj një vrap. Gati? Kaubojësia më e re në kryeqytet. Rerja e këti pantalonin në fakt më pëlqen shumë sepse është e gjatë, e gjërë deri në fund, më zgjat siluetën, me sa shikoj. Kam vetëm një merak se me një zgjedhje të tillë do më duhet të shkoja tek një takë e lartë, edhe kjo gjë më shqetëson. Normalisht nëse do shkoja në një pantallon lëkure
Okay, këmisha është e bukur, por do preferoj të guxoj me diçka tjetër. Po me qënë se kam disa avantazh tagat e larta që nuk do të ishin një ndër zgjedhjet e mia, që mendoj që kalem kështu më mirë me pikpyetje, do vish pak të lutem të shohim pak paltot se i kam pik në zemër. Kështu si që jam edhe zbathur, do me thënë u la vëndi këtu sot, pa merak. Oh, zoti madh. Realisht doja shumë të shkoja me një palto, por i bie që ta shkel totalisht buxhetin. Ah, reagimi ishte për çmimin, jo për palton, do me thënë. Dola, mendoj që e bëra zgjedhjen, pikërisht atë që kisha në mendje që në fillim kur më dha tema. Kam provuar disa alternativa le të themi, por me mendjen e qartë se ku doja të isha dhe se çfarë më pëlqeu që në fillim. Thjesht kam bërë disa plotësime të vogla në kohë rekord dhe më në fund e gjeta atë që më nevojitej. Por nëse nuk e plotësoj si duhet me aksesoret, atëherë nuk jemi në rregull. Kështu që mendoj që sprovën më të madhe e kam tani me aksesoret për t'i dhënë rëndësinë dhe potencën e duhur veshjes. Çfarë na do zarfat aty? E, aty brënda ke rezultatin e zgjedhjeve. Do të zgjedh njërën. Okej, okay, ja shkoj me këta. Do me thënë, kjo është karma. Plus 20 minuta. Me qënë të më junak, do me thënë, me këtë ritëm kemi kohë për një kafe. Okej. Okay. A mund t'i marrë të lutem? Okej, okay, sa kushtojnë? Okej, okay, në regull. Faleminderit, mirupafshim. Si Bora, të pëlqyen zgjedhi që bëri te Mango? Jo, me thëmë të drejtën. Isha shumë e drejtë për drejtë që përri. Shumë e sinqer. Jo, ka të këta. Së tani, unë nisem për të më bërë këtë pyetje, dhe të marë parësysh që jemi subjektiv në përgjigje. Që farë më pëlqen mua, mund të jetë tjetër gjë për anë, njëjtë edhe për gocat e tjera, njëjtë edhe për publiku. Nuk më pëlqyen, do më thanë, veshet që zgjodhi Ana, dhe kjo nuk ka të bëj as pak me shpirtin e konkurencës dhe garës për të nëmbërësuar kundërshtarin. Thjesht ndoshta unë jam njëri ligë dhe shoh çdo gjë negativisht, nuk e di, po nuk më pëlqen. Arsyet? Është thjesht çështje të vran syrin apo nuk të duksur kështu? Nuk do guxoja te lëkura, nuk do guxoja te xhinset, nuk do guxoja te këmishat të saten. Okej. Kaq mbaj mend. Ja. Por nëse do jetë ajo vesha që mund të ketë përzgjedhur Ana, për shembull, a mund ta them veshën, më thon çfarë mendoj unë se nëse ajo të përzgjedh, xhaketa e zezë në fillim me bluzën e bardhë poshtë, ndoshta edhe me xhinset e dyta, jo ato të para, ata ishte zbardhura, por të dyta që ishin një nuancë blu jeans më i errët, kam përshtypjen që mund të jetë zgjedhja Anës. Ke përshtypjen, do të doje që të ishte kjo zgjedhja e Anës, ndoshta do ishte zgjedhja më e mirë. Do doja kjo sepse nga gjitha ato që pash, nga lëkurat e gjitha, i përjashtoj, them që kjo mund të ishte zgjedhja më e mirë. Okej. Ana po kërkon të golf të bardhë dhe golfin e bardhë dhe kishte veshur, po përveç po, kësaj duke që i ka të vetat golfet dhe veshjet komode. Njërët edhe mua se si Bora, nuk më goditën shumë veshjet, do t'isha shumë fan se gjaketës blu, që i shkonte shumë dhe është ngjyra e Anës, ndoshta do t'a kisha preferuar me t-shirtin e bardhë që kishte tek gjaketa e zezë, për të mos qënë me golf, sepse le themi të vërtetën nuk është se kemi pasur një dimër kaq të nxehtë. Nuk do të guxoja asun tek pantallonat e lëkurës, po kam përshtypjen që Ana i ka provuar për të krijuar një ide më të qartë në mendjen e saj. Po u them fal nëse ka të bërë edhe për strategji, ëh, që ne mendojmë që mund të diçka zgjedhje do ketë bërë. Mund të ndodh që mund mos vim asnjë nga ato veshjet. Mund të ndodh që të zgjedh një veshje krejt të re për të ardhur në studio apo. Tani ka ndodhur varet se çfarë kalon në mendjen e Anës. Do të ka gjasa dhe veshje që ne nuk i kemi parë. Jo, jo, nuk ka gjasa apo jo. Duhet të ketë provuar ajo. Po, shohi, unë jam këtu me ju, nuk. Na prezanton rregull. Ka edhe ne duam ta ditë çfarë do të bëjmë me veten tënde. Të dim çfarë të zgjedhim dhe ne, ta bëjmë si strategji këtë se surprizë vetëm lu për veshje. Po pra. Është një elektorat për të fituar. Po kam përshtypjen që do të ketë menduar diçka tjetër sepse përveç xhaketës blu dhe t-shirtit të bardh, kam përshtypjen që asnjë nga ato veshje nuk do të ishte komode për takime të gjata, sikurse dhe Ana pretendonte të bënte në fushatën e saj. Okej. Okay. Unë mendoj, duke parë që po bënte prova zbathur, që nxitonte, që ishte aq shumë praktike, ka mbetur se kjo natyrë e saj, dhe nuk ka dalë dhe patjetër do ketë zgjedhur xhinse me kanatier ose këmishë ose bluzë ose diçka, do të thonë po patjetër ka qëndruar këtë gjese se duket tipi. Dhe pse jo një kryetar bashkie modern i kohëve të sotme,
Pikërisht, duke nisur që nga Erion Veliaj, ka praktikën e jeansëve, këmishave pa kravat, xhupave, pra të qenit sportiv, për të qenë sa më shumë operativ, praktik, edhe për qenë sa më i thjesht me njerëzit. Nëse do të shkosh me biçikletë për shembull në bashki për të promovuar faktin që duhet përdorur biçikleta, transporti publik dhe jo makina, jeanset duan. Ana ka zgjedhur jeanset për mua. Okej. Gjelida? Atyre, paka shumë, zgjedhjet që bëri Ana në butik, ishin paka shumë të njëjta me ato veshje që ajo na prezantoi edhe nga garderoba e saj. Pra, paka shumë Ana e qëndroi natyrës së saj, duke ju referuar edhe prezantimit që bëri si kandidate për kryetarin e bashkisë të Fushë-Krujës dhe Krujës, si dhe në një farë mënyre një strategji që ajo ndoqi për të takuar elektoratin, për të parë nevojat e tyre edhe në fshatra, unë mendoj se veshjet ishin të përshtatshme, ishin komode, veshje që mund të përdore në përditshmëri dhe që mund të jenë lehtësisht aksesueshme për një teren, le të themi, jo lehtësisht komod, siç mund të jetë në Fushë-Krujë, në Krujë apo dhe në fshatrat përreth. Prandaj Anës do t'i duhet ndoshta që të eci me këmbë, rrugët mund të mos jenë të shtruara, asaj duhet të ndalojë nëpër shtëpitë e banorëve, të flasë me ta, të diskutojë. Pra strategjia që ka ndjekur si kandidate për kryetare bashkie në konvershtrimin tim përputhet plotësisht me zgjedhjen që ajo ka bërë në veshje. Duke parë edhe alternativat që zgjodhi, besoj që jeanset mund të jenë një alternativë që ajo do të ketë zgjedhur si përfundim, por edhe xhaketa blu, mendoj unë. Po, u shpreh që garderobë, veshjet që përzgjodhi, shkojnë në linjë me stilin e saj. Po, me garderobën e vet. Po, ngjyrat e tokës, ajo zgjodhi pantallonat e lëkurës me ngjyrën kafe, zgjodhi golfet e bardha, domethënë pak a shumë në natyrë dhe në zgjedhjen ngjyrash ishin të njëjta me garderobën e saj. Ndryshe nga veshja që kishte atë ditë për të bërë shopping, mjafton të ndryshon të duket me garderobën e vet. Shiko, Ana ishte vetvetja. Pra, kjo varet, kjo varet shumë dhe nga alternativat që të ofron dyqani për atë që ti kërkon. Por ka lidhje natyrisht edhe me karakterin edhe me shijen që Ana ka, dhe unë mendoj që Ana ishte brenda shijes së saj. Tani është edhe koha e kufizuar, edhe koha të nuk të lejo që ti të provosh një shumë lojshmëri alternativa. Bëm TikTok, ajo. Dhe mendosh qartë nuk të lejo koha e koha. E rëndësishme është që njeriu të ketë objektivin e qartë se ku do të shkoj, kë do të takoj, për çfarë do të flasi, dhe besoj, duke patur parasysh këtë, them që aty ku do të shkonte Ana, zgjedhja ishte shumë e mirë, ishte komode, ishte trendy, që i përshtatej moshës së saj edhe karakterit të takimit. Dakor, çojmë tani Anën te aksesorët, sepse mbasi na japin edhe një ide më të qartë mbi atë çka mund të ketë veshur. Se aksesorët, çanta është më pak e rëndësishme kur je duke kandiduar. Vajza, ajo çanta besh që është aty për jashtë ka ngjyrë të zezë në automatësi? Dhe shikosh pak të lutem? E thjesht, e pastër, fikse ke këtë çantën. Po përsa kohë që kam guxuar paksa me një veshje, le të themi, që më qonë edhe nga ana sportive, do më duhet jemi kujdesshme me aksesoret. Kështu që dua që të marrë kohën e duhur për të bërë një zgjedhje të mirë edhe jo të nxituar. Merr gjithë kohën që të duhet, vetëm se brenda limitit. Do të ishte një zgjedhje e mirë mbase të plotësoja edhe me një orë, meqense kam mjaftueshëm buxhet, por duhet të shikoj me kujdes. Okej. Mendoj se jemi në rrugë të mbarë. Mendoj. Kështu që tani kam diçka në mendje. Do të bëjmë edhe një vrapim diku tjetër për të parë nëse mund të gjej çantën në ngjyrën që dua dhe në modelin që dua. Në të kundërt do të manovroj me mundësitë që kam këtu. Kështu që ecim edhe bëjmë ca llogari në këto momente. Duke ecur, duke menduar, duke studiuar votat e publikut për t'i fituar. Ana, Ana. Po më duhet të shikoj për çantën. Jemi gati për një vrapim tjetër? Hajde. Vrapimi i fundit. Slogani i Ana Kallakut.
Ana, të pëlqen ndonjë gjë këtu? Atëherë, më duhet një çantë që të më japë mundësinë edhe një rritje të gjatë. Për këtë si jam ende shumë e sigurt, çantat përgjithsisht i kanë të dy alternativat, kështu që meqense ngjyrën e keni kuptuar që e dua të zezë, kjo është pak për e sigurt. Mendoj se keni gjetur diçka siç duhet, por do të shikoj edhe një alternativë tjetër. Mendoj që kemi realizuar diçka të bukur, por kjo mbetet nën komentet e të tjerëve në fakt. Ja dolëm do me thënë, ha? E kemi në xhep fitoren. Tani jemi fix të kajo që jam unë, hynë një vënd, dalë nga një tjetër e pa vendosur. Kam harruar modelin e çantës që pam atje ku ishim. Gjithsesi atje do të kalojmë, sepse do më duhet marrë aksesoret, të bëj dhe një përmbledhje totale të buxhetit, kështu që kjo është momenti final, i mbaruam, më në fund i mbaruam. Më duhet të bëj një llogaritje, kështu që jemi gati. Tani unë i bëra llogarit, por gjithsesi sa kushtojnë në total? Së bashku me shpenzimet që kam bërë për veshjen, jemi brenda buxhetit, shpresoj. Faleminderit. Faleminderit, mirupafshim. Tani do ikim të bëhemi gati lokat, grimin edhe gjithçka tjetër, po mundohem të kujtoj se si ishte slogani, u përkëte si slogana e që unë thash kur po mendoja për kandidaturën time. Bashk, për më të mirën, diçka e tillë, se jam shumë e sigur. Por që do t'jemi bashk, kjo është pak po e sigur, nisemi. Të presim në studio, Ana. Bashk me Anën për më të mirën. E mbaroj, Ana. Nëse je dhe Ana, nëse sigur që je për më të mirën, se në fakt, nuk e di për vajzat e tjera, po mua më sjell gjithmonë energji shumë të mirë dhe pozitive. Po, jemi konkurente së pozot, po, pas është mirë për atë, po, jemi dhe në elektorat, kështu që të japim që zarit që fari të konë. Se cili lufton për vete, se cili për vete, zoti për gjithë. Nëse ne jemi në qarë që të ndryshme kam për shtypen, kështu që po, mund të japim një vot edhe për konkurente në këtë rast. Jo, për te i shakast nëse mbarove. Po, po, thëmë të ti është më prishi plane, dhe më thënë, unë mendova se do kishtë zgjedhur atë që mendova se do zgjedhur. Nuk e di fare kë ka zgjedhur, po atë kombinimin e xhinseve të errta me xhaketën e zezë dhe t-shirt të bardhë. Ndërkohë ajo tha dua një ngjyrë, mos bëjmë shumë ngjyra. Ai bie që ka zgjedhur diçka me ngjyrë. Kam përshtypjen që duhet të jetë xhaketa blu, xhaketës blu. Dhe citoj gjithashtu në video që dua të tregoj me kujdesshme me aksesorët që mos bëhem shumë sportive sepse jam sportive në veshje. Çka do të thotë që Ana do ketë guxuar me xhinset dhe në fakt ajo do të ishte veshja ime e preferuar, duke marrë në konsiderat edhe natyrën e Anës, po edhe sloganin bashkë me më të mirën kam përshtypjen që jo do vrapoj, po do super vrapoj për të mbushur mendjen njerëzve. Po pra, u duk qartë që ka zgjedhur xhinset vetë sa tha që më duhet, nuk duhet të rrezikoj më se jam sportive, do merrte një çantë të zezë me rrip të gjatë. U duk më duka se kush ishte. Ne do ta shohim, ta shohim. Inkelida. Tani zgjidhja e çantës pak a shumë u bëhe njohur në një formë apo në një formë tjetër. Mua më duket shumë normale zgjidhja e çantës së zezë, pak a shumë klasike, të bollshme, që i shërben një femre që duhet të lëviz dhe natyrisht duhet të ketë me vete një laptop, një blok shënimesh, portofolin apo aksesor të përditshmërisë një femre dhe një çantë e natyrës dhe një çantë natyrës klasike si ajo që si ato që Ana pa në të vërtetë dhe që kanë dhe komoditetin e ripit të gjatë për ta mbajtur në krah apo për ta hedhur trakol gjatë lëvizjeve të ndryshme, është më se e përshtatshme. Mendoj që ka zgjedhur atë çantën e zezë, të cilën e mbajti në dorë edhe së fundmi, duke qenë se unë isha partizane apo le të themi selektova tek veshja e saj xhinset dhe xhaketën blu, mendoj se çanta e zezë shkon më së miri dhe ajo natyrë çante është tepër komode për një grua që le të themi ka një mision zyrtar, siç është ai kandidates për kryetare bashkie dhe të ofron komoditetin e mbajtjes së shumë aksesorëve brenda. Mirë, dakord. Ndërsa Ana ka përfunduar make-upin e saj të tes dhe është gati për mbërritur në studio, po ju rikujtoj që kjo është një garë. Ana do sfiloj, nuk e di nëse ka sfiluar më përpara në jetën e saj. Të shohim nëse do ta mbajë një fjalim këtu në studio për zonën
E vetë shojmë zgjedhjet së bashku me limitin personal që janë këpucët. Në fund, pasi këtë mbaruar sfilatën, tullet për balyush, dhe tjepi komentet tuaja, e më tej dhe të shkoni tjepi edhe vlerësimin nga 0-10, i cilë dhe tjetë diskret deri në ditën e premte, edhe që zë 30% nga vlerësimi final i anës. Ta presim tani? Pa tjetër, me zi po e presim. Direkt madje. Zonja dhe zotrin, Ana Kallaku. Dhe faleminderit që pranoj në tesën tonë. Tani, këtë infiltruara në këtë studio? Jo, asë edhe një të infiltruar, mund kemi diskutuar dhe mund kemi folur për çdo gjë, përveç se për tematikën e sotme, për faktin që kandidojmë të gjitha për kryetare e bashkije dhe për sfidën në Shopping Time. Kështu që pa tjetër njihem me Leftin sepse kemi ndarë të njëjtin ekran edhe të njëjtin ambient pune dhe kam një përzemërsi shumë të madhe dhe kam pjesë të zemrës time. Njihem me Siborën në një ambient tjetër televiziv, pa tjetër dhe një nga ana profesionale për punën që bën edhe gjithçka tjetër. Njihem për së largu me Selën vetëm nga ekrani duke përgëzuar për gjithçka ka bërë ndër vite dhe Enke Leidën që e kam pikë të dobët sepse kam mirëpritur shumë herë në studion time të pasdites edhe kam një energji shumë të mirë. E po kjo nuk quhet, një sekondë, se foli mirë për gjitha ndërkohë un fola keq, kështu që si mund ta rregullojmë edhe një herë këtë problem, do të ishte e ftuar në emision dhe rregullohet çdo gjë. Një gar. Dhe ku vazhdon pastaj ajo? Një me Jenitën sepse ë? Ah, okay. Një me Jenitën, sa ashtu sikurse me Leftin kemi ndarë të njëjtin ambient pune, ndajmë të njëjtin profesion. Për e kam edhe pjesë si, cila ishte ndërgjegjësia të më madhe në këtë sfidë? Atëherë, do të regojmë shme sinqerit në të gjitha. Ju keni parë garderobën tim, e keni parë pak a shumë zgjedhjet e mia edhe stilin tim të përditshëm. Pjesa që kisha një limit kohe, sigurisht ma përshpërsoj gjën, thjesht ideja që më duhet të përfundoja gjithçka brenda 60 minutave, dhe ndonjëherë un kam shumë dëshirën që të kem një mendim të jashtëm, sidomos kur bëhet fjalë për daljet veçanta ose për raste që më bëjnë të jem paksa më e kuruar ose më ndryshe dhe më e përshtatur me ambientin apo me rastin ku duhet të jem prezente. Kështu që kjo gjë më ngarkoi paksa në fillim, por shkova me një objektiv shumë të qartë që t'ia lehtësoj ja punën vetes. Në makinë, gjatë kohës që ishim duke u afruar tek qendra tregtare, mendova që duhet të kisha diçka që mua më bën të ndihem mirë, ashtu sikur se çdo ditë. Dhe xhinset, e keni kuptuar të gjitha, mendoj, ishin një ndër zgjedhjet që më erdhi më njëherë në mendje. Nëse do shkoja me xhinse, e vendosa që aty që do të ishin me patjetër një palë këpucë me një tak shumë komode, e nëse do të shkoja mbase me një kostum klasik, atëherë do të veproja me atlete. Por, meqense xhinset më kanë marrë përjetësi zemrën, vendosa që të shkoja me një palë këpucë të rehatshme edhe me një gjaket me një nuancë fisnike që sa po e pash e ndava mendin që do të ishte kjo, por i bëra edhe ca zgjedhje për qok, që duhet të bëjë ti vesh edhe ku i dihet se më ndryshon mendja, por jo. Gjatë asaj kohe më shumë mendoja se çfarë si duhet veproj me gjërat e tjera. Ana, përpara se vaj kolegët tona të japin mendimin për ty, e më te pikët, ke ndonjë fjalim për t'ju bërë që t'i prekësh pak në tela? Jo. Bash për më të mirën pra. Uaj, wow, më si slogan, për duke folur në
energjin e të të parit veten si një kandidate bashkie dhe fillova të shpreh gjithçka që mendoja, sidomos për atë që është pike dobët dhe fort për mua, që është qyteti im, Fushkruja, Kruja, tani më sepse bashkia është e Krujës dhe përfshin Fushkrujen edhe fshatrat e tjerë për rreth. Patjetër që fillova të flisja kështu me një zell shumë të madhe dhe ai doli si slogan. Më thuaj pa u menduar shumë për ta përmbledhur, tre gjërat e para ishte të ndryshoje për vendin tënd. Do të them një herë për Krujën, që nga një qytet i bekuar të mos jetë më një qytet i harruar, një gjë që mua më vëmend shumë. Kështu që e para do të nisej kjo, duke e fuqizuar më shumë në aspektin e turizmit, aty ku Kruja ka potencialet më të mëdha. E dyta, duke investuar tek bizneset edhe tek supermarketet e artizanatit, ku punojnë pjesa më e madhe e grave në Krujë, rreth 70% e tyre, dhe madje edhe 40% drejtojnë të tjera që lidhen me zejtarinë. Kështu që pika ku do të fokusohesha më tepër do të ishte patjetër kjo. Shkollat patjetër, rrugët, sepse bëhet fjalë për fshatra, ka shumë gjëra me të cilat unë jam rritur edhe kjo gjë ma bën më të lehtë. Ana Kallaku, bashkë për më të mirë. Oh. Do me lejoni ta mendoj dhe njerë sloganin. Okej, okay. Rimendoje, po pas këndën vajzat komentin e tyre. Okej, okay, për veshjen. Okej, okay, bëni s'ka mua si gjithnjë. Unë do të kanë ha e para gjithmonë. Pastaj delen keleda që flet më mirë në fund. Ka që si brazë do ulem unë në vendin tënd. Nuk është se fola keq për ty, thjesht veshjet një përshtypje për gjithë, me thashë nuk më pëlqyen, sepse thash gjithnjë shihet janë subjektive, kështu që unë mendoj si nisem nga vetja ime dhe shihet e mia. Veshjet që provova? Veshjet që kishe zgjedhur, po, pantallonat e lëkurë dhe xhinset pak të bardhë, kështu provova. Okej. Tani që të shoh, do më thënë, e patëm një ide që gjimëse do ishim me patë tjetër, do ishim 3 me 4 me, do më thënë 4 da ishim me ide në që do i kisha i gjimëse, unë thashë që do kishe këto ngjyrterët dhe jo ato që ishim pak më të hapura në fillim, nuk e dija për pjesën e zgjedhjes së kukucëve, nuk e di se sa komode janë ti ke në këmbë ato, unë nuk e di. Ndër më komode duken të frikshme. Duken të frikshme, nuk e di. Kanë një takë shumë të plotë edhe nuk po them që ndihem sikur jam me të sheshta, por realisht ndihem shumë komode dhe ndihem njëkohësisht edhe potente në atë që do të bëj. Okej, okay. Unë mendova për atë t-shirtin, nuk e mendova për golf, po golfin e pas ke gjetur. Dhe në Krujë bën pak sot si bora. Në Krujë fushë. Të gjë vetë një njerëz që ndjen pak sa të sotin, mora masa dhe për në ambient të jashtë dhe për në ambient të brenda të ndihesh akomode. Mua edhe xhaketa e zezë më pëlqeu në fillim, po pastaj kur kërkoje çantë që mos ishte shumë ngjyra, aty thash okay, kjo do të ketë blon. Kjo ka zgjedhur blon. Kështu që në total nuk u shkon, është i këndshëm për të parë, nuk stonon, nuk mendoj unë që stonon diçka që nuk shkon ky stili me këtë. Jo, ta them realisht. Jo, ta them realisht se folem mirë për mua, kështu që do ta kthej mbrapa. Jo, pastaj më akuzoni mua që të emision qokësh. Jo, realisht, nuk shoh. Jo, qoka jo. Ana, sa pam te shtëpia, prezantimi i veshjeve ishte nxixa, temina, gur, domethënë binte në sy ajo. Domethënë veshjet që ti i veçove nga të tjerat. Të shoh tani që nuk ka asgjë nga ato që ti prezanton në shtëpi. Sigurisht është edhe tema që të bën që ti jesh më e kufizuar dhe më ngushtuar këtu, kështu që mbase për ta lënë edhe pak sa surprizë, mund të. Po, ishte strategjia ajo, për të na shpërqendruar ne totalisht, domethënë në komentut e xixat ne vako. Ato xixat po mendoj tani çfarë kam treguar si xixa, një fund që e kam veshur vetëm një herë. Ishte një fustan i zi, ishte, nuk e mbaj mend tjetër çfarë ishte atë kartë. Një pal pantallona mendoj klasike të zeza, që i vesh vetëm në fund vit, dasnjëherë tjetër. Nuk e di, ato pa me xixa me temina. Po në total look është për mua është mirë. Shumë faleminderit. Bashkë për më të mirën si Bora. Bashkë. Lefti? Radha ime, po. Ha, moj dashuri, sa do më thuash? Ja, si mund të thuash gjërë negative? Iko, kalem. Vota ime bashkë me një zarf poshtë. Jo, unë duke marrë në konsiderat... E shiti bota! Qa bërë këto? Duke marrë në konsiderat faktin që me anën kemi ndarë njëtë në studio televizive dhe paka shumë gjdo ditë, si kurse folëm, ne jo vetëm ndani mendime për veshjet, po edhe kuptonim pak se qëfar preferon të më shumë njëra dhe qëfar preferon të më shumë tjetra. Që kur prezentoj Ana garderobën, unë e mendova kurse si që nuk të lidh fare me temina dhe me xixat dhe as nuk e di pse i ke prezantuar, madje po i thoya si Boros që edhe mund të jetë strategji për të na më futur brenda në kurth. Kur bëre veshjet, kombinimet e veshjeve tek Mango,
Mendova që do shkoje tek bluja për shkak sepse edhe të shkon si ngjyrë, po ti je natyrë solare dhe në garderobën tënde dukesh qartë që jo përveç ngjyrave të tokës, kishe shumë ngjyra. Kështu që ideja që do guxoje për blu, do të kisha preferuar më shumë dhe unë t-shirtin e bardh për të mos të mbytur pjesën e qafës, por duke marrë në konsiderat temperaturat e krujës që ti di më mirë se sa unë, nuk po guxoj tek kjo pikë dhe periudhë virozë është tani, kështu që ndoshta zgjidhje e dur, por xhinset nuk po flas sepse sikurse shkove në teg për të bërë veshjen me xhinse, dole nga tegu për të ardhur në zonë, kështu që brenda kornizave të anës. Për çantën, duke marrë në konsiderat që ti nuk je shumë fan se çantave dhe nuk mendon shumë për to, është një zgjedhje perfekte sepse nuk ka të madhsinë shumë të madhe që mund të humbasësh atje pas shumë e vogël, duke marrë në konsiderat që dita mund të nisë që herët në mëngjes me takime dhe mund të mbarojë në mbrëmje vonë, dhe është komode ka përshtypjen sepse varet edhe duart i ketë lira për të folur për takuar. Duart të lira sepse un kam shumë gestikulacione në momentin që flas dhe ndiem shumë e lirshme kështu. Mendoj pastaj dhe një duar, mase një përshafim dhe diçka dhe preferova që të mos kisha gestikulacione po, fjalë të ëmbla po, energji të mirë po, bash për më të mirën, kështu që unë them, kjo lë fjalë të shpejtë tani se të kam të gjën sinqerisht. Jo, dhe unë shumë dakord jam, më pëlqen shumë veshja që zgjodhi, pasi është praktike, po është afër elektoratit. Të gjitha zonjat dhe gocat preferojnë të vishen me gjinse, pjesa më e madhe pavarësisht se çfarë pozicioni kanë jetë, çfarë punë bëjnë, gjinset janë gjithmonë ato të cilat më shumë zgjidhen dhe janë më praktike. Kështu që në një mënyrë ke gjetur një strategji për të qenë afër. Golfi dhe ngjyra e xhaketës të nxjerrin në pa ngjyrën e syve dhe të flokëve. Praktike, funksionale. Okej, me mua. Shumë. Faleminderit. Edhe shkurt dhe pastër, se besoj se edhe emisioni ka minutazh apo jo, shpresoj që s'e kemi kaluar. Okej. Faleminderit shumë. Lutem. Unë e gjeta veshje. që në prezantimin e parë të anës, se mendova që do të bënte zgjedhjen e xhaketës blu me xhinse dhe me golfin e bardh. Nuk e kisha idenë se çfarë këpucësh do të përdorte, duke parë pak a shumë edhe ato që prezantoi, këpucët që prezantoi në garderobën e saj. Ideja ishte që do të zgjidhte një palë çizme ose atlete. Mendova atlete të bardha ose ato çizme të bezh që pashë në të garderoba me maj, po nuk e di si e kanë takën, se takën nuk në i prezentove aty. Paka shumë ideja ime është tek Ana, unë e thash të gjithën, dhe çanta e zez pa diskutim e thash edhe më herët që i përputhet plotësisht takimit me elektoratin, rrugtimin që do të bëja Ana në një ditë të zakonshme të një kandidate për kryetare bashkie. Mendoj se çdo gjë i përputhet në mënyrën më perfekte, natyrës së saj, karakterit të saj, ngjyrave që janë të pranueshme edhe për takime të përditshme, por edhe brenda natyrës personale të anës. Kështu që për mua veshja është shumë e pranueshme dhe shumë e bukur, dhe anës si shkon shumë. Tani po që jam gati të bëj një pasarelë ashtu si duhet. Tani po, duhet të karikuam, të karikuam. Marrë në fillim momentet. Mirë, tani është momenti për dhënë pikët. Është konkurentja dhe kandidatja e parë për kryetare bashkie dhe nuk mund ta nisni më mirë se kaj, sepse Ana është me të vërtet shumë e ëmbël edhe në jetën reale, është shumë pozitive dhe është një vajzë solare që e merr jetën me sportivitet. Kështu ishte edhe garderoba e saj, unë gjeta pak dhe veten tim aty, sepse Ana zgjidhte kombinime të thjeshta, pra nuk japte vetes probleme dhe mbi të gjitha zgjidhte komoditetin duke parë edhe përzgjedhjet e çantave që kishte bërë. Duke kaluar pastaj te përzgjedhja që Ana ka bërë, unë mendoj që në total ishte një përzgjedhje tepër pozitive, duke qenë se Ana do jetë në një takim imagjinar në qendrën kulturore, pra do jetë shumë pranë popullit ose votuesve të ardhshëm. Ana kishte zgjedhur një xhaketë blu, e cila më pëlqeu jashtëmase sepse kishte në vetvete edhe sportivitetin e duhur, por kishte edhe një prerje goxha klasike që i shkonte për shtat. Më pëlqeu përzgjedhja e golfit të bardhë, e cila e ndriçonte te pjesa e portretit, por kur kaluam te xhinset, mendoj që këtu nuk e favorizuan shumë për shkak të prerjes. Pra, unë nuk jam kundra zgjedhjes së xhinseve, sepse
Në një takim me lektoratin në teren, mendoj që jeanset janë një zgjedhje tepër e përshtatur, por nuk isha shumë dakord me prerjen që kishin jeanset dhe për fakti që gjatësia e tyre dhe ai detaj me pak thek te pjesa fundore e ishte pak elegancën dhe formalitetin që duhet të ketë një kandidate e ardhshme. Dhe e bënte pak më shumë sportive. Me përzgjedhjen që kishte bërë Ana, mendoj që dukej edhe më e vogël nga mosha që ka, kështu që kjo mund të ishte pak pika e saj e dobët. Do thoni ju çfarë të keqe ka që të dukesh e vogël? Absolutisht asnjë të keqe, por duke qenë se Ana do përfaqësoj në një rast imagjinar do përfaqësoj dhe popullin e zonës së saj, qytetarët e zonës së saj, sigurisht që nevojitet një pamje pak më autoritare, duke qenë se Ana vetvetiu është shumë e ëmbël në portret, e veshur dhe në një stil shumë sportiv dhe vajzëror, mendoj që u mbiste pak nga autoriteti i saj. Për sa i përket këpucës, do të ishte tepër e përshtatshme nëse dhe pantalloni ose xhinset e saj do të ishin të gjata në mënyrë të tillë që lartësia e takave mos të ishte shumë e lezueshme. Në total, Ana dukej për mrekulli, më pëlqeu shumë shkëlqente, megjithatë me disa prekje, me disa rregullime të vogla, mendoj që do t'i kishim shtuar pak më shumë autoritet. Vlerësimi im për Anën është... Si Bora, nesër është kandidatura nesër jote. Nesër do jam unë në vënd të Anës. Po, po. Nesër do jesh ti, do jetë dita jote e dedikuar. Do na premtosh në një gjë, apo do na lësh gjitha surprizë për nesër? Po kjo Anës shërbeu për diçka të mirë, domethënë. Që ai i pari është ajo koka e turkës, si më thënë, pastaj për tre të shpesë. Që vetëm për të parë me na dhe i pari na ka. Dakor, në rregull. Faleminderit që ishit sot këtu edhe për të gjitha mesazhet e bukura që përcollët, sepse kjo është shumë e rëndësishme gjithmonë për një media. Faleminderit edhe ju që qëndruat me ne, bazë do të shihemi nesër në 18:00 deri atëherë bëni blerje të zgjuara. Natën e mirë.